Unë jam Zana Çekreze, në qyteti Gramshit. Kam lindur dhe jam rritur këtu. Jam 63 vjeç. Jemi fijur në 80-ën, kur në gjatë kohës kë ishe ushtar. Mbarova ushtrinë, në 83-ën jemi martuar. Kemi bërë dy fëmijë, një djalë, një çup. Me gruan kam kaluar shumë mirë. Jeta na dha të papritur. Kemi punuar shumë që kemi arritur deri këtu. Jo vetëm vetë, po edhe me të ndirën grua që kur e kujtoj, ndridhet zëri. Zoti ne i mori para kohë, jeta vetëm nuk u shtyka. Edhe unë kërkoj të gjej një grua që të shtyjmë këtë jetë që në ka ngelur.